Mira, po shkojmë te portali pak. Hajde, po shkojmë na pak te portali pe vizitojmë edhe portalin, se ka post shumë materiale, vetëm na gati, vetëm një YouTube kena postuar diku një 14 video veç për programet mëngjesit të sotëm. Wow, kemi mush. Kështu që kemi mush me lajme. Jemi mundu me mush spoku YouTube-in, edhe me pose çka ka ndodhur gjatë ditës së sotme. E posh një lajm që s'ke shumë i mirë, një aksident anej ka qyteti i ati lindjes. Vushtria. Një, po, një ndeshje e cila kishë ndodhë, ndoshta për shkak që e ngutë me shku në shpe prej gjamis, dikur është një 4-5 vetura ishin. A ishin mirë, po, ishin mirë, shuqyr zotit janë mirë, që ajë me rëndësi, kështu që jemi okej. Okay. Besimtarët falin Fitër Bajrami në Prishtinë, Tërnova të rrët për unitet. Përfaqësuesit e PDK-s, tashti fillojnë vizitat e mëftia Tërnova, të nditën nga me qenë aja të, kështu që gjithë ditës dhe të shuhim edhe vizitat të ndryshme, dhe të PDK-ja ka qenë. Fitër Bajrami kurizon për pikjet e të gjithë atyre që besojnë në krijuesin. Arrestuat një person në Mitrovicë, sulmoj dhe kanusi një zyrtar të usiesit, po që ka të desh në ditë Bajramit me kanus, nuk e di heç pse, po që ka vendos kjo personin në fjallë me që edhe gungje lajmit të cilën e përmenda, 8 personat të lënduar në një aksident trafiku në Vushtre. Si zakonisht, kryepeshkvi Do Gjergji i ka shku vizit tek mëftiu Tërnova, kjo ndodhë gjatë krishtlindjeve, ku mëftia Tërnova shkon edhe në vizit tek Dot Gjergji. Arrestuat Deçanasi, postoj në rrjetet sociale foto me armë zjarri. Keni mujtë mi ma nëj lodër, mi postu nëj lodër, edhe kështë pas ma kalaj, sot nuk i këshim ledzu asu në asgunja këto. Edhe sot ishe të festu Bajramin me familje. Po, bashkë. Një burë në shtërpë të vdes, derisa po hante ushqim. Lajmi është shumë i mirë. E, Biberexha, po s'ka qitë kongë me Snoopin. Snoopin? Yeah, Biberexha. Wow. Atë përqen Biberexha? Po shumë i mirë, është zonin e koha fantastike dhe me të vërtet ka ka kur sukses, më thonë, është të vazhdu me qenë edhe në top lista, edhe të bolë ma e famshme nga dita në ditë, edhe është shumë e talentume. Dinë edhe me shkru shumë bukur tekst, e ka shkru dhe Rihanës dhe shumë e shumë këngëtarve të mëdhenjë botëror, yjeve. Ato talja është fjollin, se dinë pak ma shumë për Biberexhën. E, mu kishë qartë, Arianet, kë, Arianet Muriq, i kalion, hesh ma pak se 10.000 euro bakshish kamarierës, kamarierës, edhe i kish hargju një 18.000 euro i kish hargju në parti, plus 10.000 pas kalion bakshish. Kush është kë? Portieri i Kosovës. Mureq, su në një Mureq, menoha Mureq, po, zakonisht e një. Sëmë në Mureq, kështu në po, a di pse, se ekipit i është ngrit në Premier League. Edhe normal. Kumptuarja apo ekipi? Jo, ekipi i Arianet. Po, ngrejnë kumptuarën, pak i ljude. E, këtu po vim të ajo gungje. Dhe të të mëriqin e kena okej shumë mirë. Rashita... Të lullzu. Të lullzu. Këshia e do një gjithua. Këshia i unë, po, elaj të lullzu. Këtjetre. Kë pirati, elaj të lullzu. Rahmani, ne se i pa do kritika në lojën e fundi, se s'ke bashkën të. Po, shpal fluturako ma i mirë, i ajret, cili ke? Kë... Prizdrenit, Muriqin, Muriqin e përmende. Po. Se me ndova që i ki fjallin për Muriqin të. Ja, edhe për komtare, diçka s'pja u dënë. Po, gjetë komunikimin se kanë të mirë me zvete, du të mi ndru pak pozicion. Jo, nuk ma mërë menja. Vesh duhet, kur të vinë në Kosovë, mu izolu pak ma shumë, mësë mi pak u shërët shumë, edhe mësë me dojnë fotografi me shumë njerës, edhe me najtë pak ma shumë në përdojnë. Pimarin të syshë. Pimarin. Mësë më syshët e keni krejtë. O. Ha, që andolli tash? Gresa u ljargua nga Kosova, a ndi mërzitër. Po, edhe qili po qanë. Edhe qili është... Hanën ka me njësë me qajtë për ta. Se këtë të 2-3 dite kemi me djelë.
Mă se përmend, as ta në zëtë këtë shi, se lejojmë shiun, bol ka pas shi. Ti shiojmë dhe dhe që ki të barë dhe mi bo, pesho vetëm ftyrën e kaft, qafën e barë, se me vënuna i masë ko kam doket këto. Që pëshe? Së fukur sa jasë. Ama, gëndje mësara, gëndje, na e kina përmend edhe ma herë që ti rjedhë për ej. Oh, harrova, këtë harroj. Harro, kur, gjithmonë dush me pas në mendje. Dhe në 46 gradë, gungja nuk në nxiet, veç zbardhët. Se qashtu është pashti mbretëror, gjaku mbretëror, nuk e lejon me nxiet. A ki po, a keni po shikus në ndërua në herë, për shembull, princ Harryn në nxim. Jo, veç grum. Jo, grum po. A ti vishti shton pikat. Pikat. Pikalosh, mundet mu bo, po jo edhe... Zëshkan. Jo, zëshkan, jo, zëshkan. Tiranë dërzohet në polici, dyshuaj për rrasën e shqiptari me 18 prill. Po më që di që shku ka dërzohet, zakonisht nuk dërzohet. Rrinë ka 20-30 jetë jashtë edhe kur këthejen paqë me ftyrë tjetër me operacione plastike. 45 vjeqari nga Fushë Kosova, arrestohet në Murinë, i gjendet armë. Qeveria Shqipërisë miraton rritjen e pagave, ja ka rritë gundje, kogja shumë paga. Do të thotë... Ministrave? Jo, ministrave, ja ka rritë doktorve, profesorve, mësusave, do të thotë, i beke që një doktor mi marë dikur rrëth 1.600-700 euro rrëku, më duke se nuk e di sakt, po e di që e ka rritë, edhe arsimtarve dikur rrëth 900 euro rruga e një arsimtari në Shqipëri prej tashet utjes, e normal. Aeroplani luftara kërës bombardon aksidentalisht qytetin e vetë. Ja ka këty? Po, zote. Ja ka këty, ja i nëjtë. Ramazan. Ja. Fransë në atë një vjeqari vdes në spital pas i kishtë e pritu 3 ditë për shtratë të lirë. Po që pëndot ka edhe në Fransë, pëndot ka. Mësë harrojmë gëngje, kur të përmendim këto, zakonisht nga gutemi, kur dojmë me gjithë vend në përspitalit të ndryshme, ose terminet për me shku. Në shumë vendet e Evropës, edhe në Gjermani, dush me prit një 3 dit dhe sa të vjerani, këto e di për eksperiences, kështu që ka një herë kem qef me shpejtu, po normal që shëndeti është në rend të parë. Një avshëm, mi e gjithë fillin që më nabu një termin, edhe mi e 50 euro. Veqë i këthen pak kështu gjepin edhe simfori kështu. Po, për nuk janë shumë të ata? Jo, s'janë shumë. Unë po thamë, janë mësu, sepse ka që një praktikë e vjetruar tashmë. Po, kështu. Po, flasë vetëm për në këtë kohë, flasë nështë edhe para luftës. Po, edhe para luftës. Me gjithë një mënyrë me dëpërtu, po ta është fatë mirësisht, unë besoj shumë në shëndecin tonë, edhe pëse si kanë kushtet, mjekët i kemi fantastik, e shumë që gjithë mund shkëllqenë edhe ma shumë sërë dhe që dalë një ashvendit, kur ja për të mundësia, të bojmë pjesën e vërtet, e vërtet, shumë aja është ka pëthu, të unis prej prindit tënë, e generata tjera të cilat janë matreja, të cilat me të vërtet ka ndonë shumë, edhe du të mu respektu si t'il, edhe mu pagu si t'il, njërë që pastaj mësë me buna këtu mua bete heqë, sepse krejtë fillën. Gjithë ka me gjithë këto mua bete, se gjithë ka diqka vend për mua në këtë papak. Po, t'ashti kur po i e dyqysh në krevet, në zetë, edhe letë është me shkrujtë. Shumë. Jënë bu krejtë ashtu. Shkrimtar, mendimtar. Faleminderit shumë, Milot. Faleminderit. Me fatë bajrami edhe njëherë. Faleminderit shumë. Me fatë edhe familjes Gërgjali. Faleminderit shumë. Me fatë dhe familjes Hasimia. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë, po ikim për